Shkolla mesme është problemi më i madh. Shkolla mesme në kolegje, në universitete shkojnë domthon të mësuam si karaktere, po ata janë personalitete, a din. Tash me ta nuk mundesh më qu edhe me bërin buksit. Aty din ose s'din, edhe ishte shpija. Por, problemi është që këtu kalojnë fëmijë pa merit. Këtë prind kanë qef, këtë privezin me post 5-qe, në zonësi, edhe bojnë presion të shkolla, të arsimtarët. Arsimtarët të mon nuk janë në nivelin e diplome cilin e ka, se edhe ai ka bon aty këtu nëj makinacion atje të shkolla kur ka marrë diplome. Edhe tani pisa dalën pusa. E deri te shoqënia dhe organizimi i saj politik. Po thonë unë, moja është shoqënia, është e fundit. Po mendoj politika, pushteti. Se na gjithë bërë kemi qeft edhe kush na dhe traktorin novë me alon pushti qeveri svojt. Po, jo, problemi është te na. Qysh funksionojmë na si shoqëni? Shine, Sevilla. Sevilla ka probleme me mentalitetin. Morbid, gjuhë nxitës, agresion, dhunë. Por, 100 pikë kjo në paranesh. Në të tri këto, në matematik, shkencë edhe lexim. Përkasisht, kuptim. Fëmija Kosovës nuk e kuptojnë në shkollën fillore dhe të mes me ato që e lexojnë. Me materën të cilën e lexojnë, në libër. Nuk din me thonë, nuk din me interpretu. Sepse ju i petë keqë. Televizorën kërë të gjojnë, nuk e din që ka pëllot Halili, ose Blerimi, ose Edmundi. Ose Afrimi. Jo do mos dëshmërisht duhet ta din ata qëfar thot në televizor. Shiko, jo me shonë në rjetët sociale, po din. Edhe mirë bile. Fanë, jo më falë tash. Tani nuk mund të përgjithsojmë ato. Jo, është një vërshim. Total i agresionit, i dhunës, i plumit, i vrasjes, i dhunës, fatale është për këtë qështëni. Kur shqipë këtë cilë, unë e omë sociolog, më interesan me për cilë rritë sociolog. Ma to që këtë nuk ndohë vetëm Kosovë, të Facebooku nuk është vetëm për Kosovë. Jo, Facebooku nuk është për Kosovë, është për njërës të meqëm. Jo, Facebooku nuk është vetëm për njërës të meqëm. Facebooku është për gjithë. A, tash se di... Po, gjithë ka Facebooku, Halit. Me konë këtë, më falë, me konë këtë, që thujnë tabula rasa, zdin me hinë Facebook. E qështë po hinë me shohë Halilin ose pushtrimin, qështë po din me hinë? Halil, 1.4 milion ose 1.5 milion adresa e vetëm Kosovë. Po? Logaritë tani me pjesën e banorve. Mirë, dhe me logaritë edhe këtë partijë që i bojnë fonë. Po, e që i shumëzojnë ka 20 e ka 50 e ka i qënë. Nërgull, që apo du me thonë kushtim? Ndërtimi i konstitucionit shpirt nërë dhe mendohet një shoshni janë pytje. Musti fajsojmë tash me gjujtë tëra nej, herë kënej. Oshte vërtet që edhe të asim të atë, lavdi shambu i vetë mirë, që ka në shkullën e Kosovës, që shkon gjukat, gjukas me integritet, që shkon prokurëri, që shkon në universitet, profesor, që ashtë zakon shumë, që do mon kishë me qeni dëshiru shumë në Harvard, ose në Cambridge, ose në universitetet prestigjioze të Evropës, qendrore të Amerikës. Por, problemi është që kërejt mekanizmat, halkat, e shoshnis në kanon në mënyrën e të mendumit, unë e përmena se vinë, po që shkollën matë mirë se na, nuk e ka shumë infrastrukturën matë mirë se na, nuk e ka kushtet shumë matë mirë, sido mës jugu i servisë. Për afërsisht përnojnë të njëjtë atë kushte, ka për janë matë shkatë, dhe mua adhë ku më ramë. Ka një dalim, Matoshi, edhe pse në gjashmë është situata me një farëforme dikur me një shtetë ka funksionuar edhe Kosova, edhe Serbia vetëm Kosova ka patur një 10 vjeçar komplet sistem paralel. Një shkuputje të madhe që për shumë kënd në base ka shkaktuar edhe efekte. Po nuk është se sot... Efekte cilat që jenë më pak më. Gjenerata që sot jenë shkollë të fillurët mesme se kanë përjetua. Po vetëm mësim dhënësit i kanë patur. Aty. Jo, edhe mësim dhënësit kryesisht ata kanë shku në pension. Viteve 90... Po mësim dhënësit kanë qenë të afektuar në basa... Mëzënësit dhe mësim dhënësit e 90-ave përthuj se kranec. Nuk janë. Po flasë se diku... Këtërën gjenerata të reja, kushtim. Kanë kalu 33 vjetë për 90. Mëzënësit e 90-ave sot janë profesora, janë mësim dhënës. Po si shduket adapt modin e kanë matë mirë se na. Adapt modin me sfida që i bjen shekulli i ri edhe milenium i ri dhe edhe zhvillimi teknologjik e kanë ma mirë. Ati ku qëndërën, sve që të fjalli kështë të thonë, dhimta jame nuk është shumë të shkinca, se të shkinca duhet edhe laborator, edhe kushte,
edhe projektora, edhe para pakim në internet, që edhe më ndjej din këtu punë ma mirë, që shumica shkollave nuk i kanë, edhe me hinë 3D atje me po që funksionon që kjo bud, e që kjo univers e yjet që nuk përplose njona me tjetërit, për i kanë trajektorit e veta, edhe me po, hajde në matematikë, adin se s'na i lidhë shumë, se na jemi pak matë nga dalë shumë mentalisht balkanast, adin? Jemi pak matë njërës të... Parajykim e keti se... O, është dili ma i fërë. Jo, parajykim e keti, sepse shumë kusht në Evropë e do që Balkanës e tjanë më të zonë. Falë, Mediterat dili në zhenë ma fërët. Edhe pak qëtë në gjumë në iherë. Por, na jemi të pupujt ma të vonë shumë një historië. Jo, fakt. Që kësë po përso parajykim. Por, në shkrim, në zhenë, zotni doshtun. Na nuk di me shkru, nuk di me ledzu e shkrujnë fakultet, zotni. Ndërum. Problemi është që na nuk e kuptojë të mija.